Në pritje të ëmbël, Sara Berisha shton më tepër dyshimet. Pako më parë u përfol se Sara dhe PM do të bëshin prindër për herë të parë. Endon se Sara e mohoi një postimi fundit ka ngritur dyshimet. Ajo ka postuar një meme se si do të jetë ajo kur të bëhet prind. Ndon se ka shka mjaftuar që të duket se po bën gati përgatitjet. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Edhe pse lidhja e saj me PM ka qenë paksa si hallve ftohtë, jemi bashkë, por dhe si jemi, kështu janë dukur të dy, sado që Sara përpiqet të bërtasë se është në një lidhje me të. Thank you.